Je čest čendrové probál. Si mal. Moa frove ať satan dieva frumarien. Na perflok in gatrove gistat. Tu duken ta asper. Lur me boi që të mbuloj në thinjat. Si lule e mbirë në tokat e trishta. E dora rëshket, mi balë, mi balë ku ka rënë vjeshta. Dërsa, mi qërpiktin djeva buzët e nxehta. Koha u bë, muzikë mjelmash. Liqeneve të gjelbër, shkrim cipa akuish, e prejnë të shpirtit gurguluan, si në pranver. Humba, dy shpirtra në një, e bota, në asgjë, për një qastë.